veriu ka mbetë një lëzez për shtetin tonë dhe fatkeqësisht opozitarët vazhdimisht e kanë përdor ato si një letër për të marrë pojena politikë. Fatkeqësisht. Dhe sot e kena ish opozitën, kur PDK edhe ose parti tjera kanë qenë pushtet dhe kanë trumbetu shumë atëherë që mund të zilin e do të zilin. Na kemi ditë dhe unë personalisht dhe besoj shumica qytetarëve që çështja veriut nuk zilet të thjesht me fuqin, me forcen e Republikës Kosovës. Qëndrimi jone i politikës tonë duhet të jetë konsekuente, i pandalshëm, po na në guxojna me i bom, mendoj unë, gabimet që i ka bon Serbia me Kosovën. Pse për thomë këta, një krasim dështë a jo shumë i mirë, po na kemi fitu në Kosovë sepse kemi qenë shumicë shqiptare dhe kemi pas të drejtë në të gjitha edhe në aspektin historik edhe në aspektin e kohës ku jetojmë, na kemi qenë shumicë popullësisë shqiptare dhe lufta jone ka bon ato që të kemi edhe miqë të fortë dhe kemi pasë me ndihmën aty në miqëve na e kena arritë lirin tonë. Dhe po të mos i kishim ata miqë, sigurisht, se nuk kishim me qenë këto, ose kishim me qenë ende në një konflikt si Palestina e shtetet tja. Na duhet me bashkërëndu çdo veprim tonin me miqtë tonë, me Amerikanë këtë rast në atë parë, po dhe me NATO-në, ata që i kjena këtu si siguri tonën, se përndryshe nuk sha në i perspektiv të daljes nga kjo qërsokak që nështu vetë me pasuja për Kosovën ma shumë se sa për të tjere. Sepse me instalu një pushtet atje, por kur nëse nuk ka shërbime, nuk ka kujt me i shërby aty neve nuk na duhet. Ndoshta ato letrat e maherëshme, si po thonë tash si politikan, si PDK, po më ime dha opinion temin shumë personal, ato idejt e maherëshme të asaj që i kanë thonë thoshin, ndoshta e kanë akuzu për ndarje teritorit e tjera, shumë ndoshta ma e levërdishme për mu e kishme qenë, po tisha unë e president ose kryeministri Kosovës, me marrë hapa që me ullë në visedime për shkëmbim të teritore, për me vendosë kufit njëre për gjithmonë me Serbia. Sepse aty kena me pas gjithmonë një mjollë të zezë dhe ta manë si një mjollë e kalbur, në mesin e mjollat të shnoshra kena me pas... Me zithat kjo është opinioni ju? Po personal, jo politikë.